Në kuadër të kompromisit me të gjitha palët e implikuara, kryeministri Talat Xhaferi gjatë vizitës në shkollën fillore Todor Janev të Çashkës njoftoi se është gjetur një zgjidhje. Prej vitit të ardhshëm, siç tha Xhaferi, është në plan formimi i shkollës së re Dituria, me çka do të mundësohet që mësimi të zhvillohet në institucione të ndara fizikisht. Dhe vjen mirë që në vend ngjarje të mund të shohë që procesi edukativ arsimor rjedh në kontekst të asaj që ishte marrëveshje për të kalim të mospajtimeve rreth procesit edukativ arsimor dhe si që e dini, nxënësit që mësojnë në gjuhën shqipe do vazhdojnë të mësojnë deri në fund vit, domethënë në këtë objekt. Në rjedh janë procedurat për realizimin e vendimit të qeverisë për themelim të subjektit të ri të shkollës së re në të cilën do të mësohet në gjuhën shqipe dhe nxënësit nga viti i ardhshëm shkollor që mësojnë në gjuhën shqipe nga këto objekte do të transferohen në objektin e ri. Sipas ministrit të arsimit Jeton Shaqiri, shkolla e re do të ndërtohet disa kilometra larg shkollës ku protestuan prindrit e nxënësve Maqedonas. Ai nuk sheh pengesë që në shkollën e re të transferohen edhe nxënësit shqiptar që ndjekin mësimin në gjuhën maqedone. Fillimisht objekti duhet ndërtuar, është saktuar në pjesën e banishës në cilën ka dhe një fushë sporti aty afër. Fillimisht ato fëmijë të cilët janë në klasë parë dhe që duhet vazhdojnë atje, fëmijët e rritë të cilët do regjistrohen në gjuhën shqipe dhe se cili tjetër i cili do të ketë nevojë kërkes konform ligjit për arsim fillor dhe mundësive të cilët do të i ketë mundësi për të transferu në bazë të sigurimit të financimeve nga Ministria e Financave, nuk shoh asnjë lloj pengese ligjore që edhe të tjerët nëse siguru punësimi janë siguri kuadrit të mund të transferohet. Kreu i komunës së Çashkës, Goran Stojanovski, thotë se askush nuk e konteston të drejtën e mësimit në gjuhën amtare, duke bërë thirrje që të respektohen ligjet e vendit. Ai nuk e sheh si zgjidhje ndarjen e nxënësve në baza etnike, por thotë se zgjidhja e vetme janë propozimet e kryeministrit dhe ministrit të arsimit. Opština Čaška, jaska kod gradonačelnik, od cekove su mimo jasen stav, deka zakonite v Republika Severna Makedonija mora da važat za site, како што напомена и председателот на владата, имајќи ги во предвид статутарните одредби во ова училиште, единствено решение за децата да се учат на својот мајчин јазик беше тоа што го спомна и министерот и председателот на влада. Значи, ништо не е спорно да секое дете се учи на својот мајчин јазик, затоа што согласно уставот мора да се учи на својот мајчин јазик, но исто така мораме да бидеме свесни дека треба се почитуваат и законските регулативи во Република Северна Македонија. Për nxënësit e Çashkës, mësimi nuk do të përfundojë në afatin e parapar. Do të duhet të kompensohen orët e humbura për shkak të protestave të prindërve të nxënësve Maqedonas. Qeveria në shkurt njoftoi se nën patronazhin e kryeministrit Xhaferi ishte tejkaluar problemi dhe se nxënësit i kthehen mësimit.